Sono normale. Mi ci sta in parte, prendo un cic, sul pazzo. Fermo, spo, un cic. Un rosso non tua che faccio. No. Se mi fanno tu che faccio. Questo? E bronco. Po. Un testo per tutti. Po. Clinique per Bobby Brown. Po. Vai esatto, questo microfono. Du bist flaggert. Da bist du an mir. Okay. Ich bin mir dran, du. Ich hab auch keinen da. Ich hab da was. Ich hab da was. Ich hab Merkuli. Ich hab Bota. Roberto. Adon, die kurz Chai. Ich hab du. Du viel Jama me ujtë, qaj është gati. Qëtë? Po medaljat, busë që është i më shumë. Më bo medaljën, busë që është i më shumë. Kanë një dy kostume për së ditë. I kam anën. I kam lënë këtë atje kë. Kë shpia. Kam vënë aty. Gjithë që kur kur ke frikë të shprehesh në gjona. Ruhe shumë. Ruhe. Po sa më ruhi do fal. Zëra gaj. Jo ruhe, po. Ke frikë se po del keq, më mirë sfalëç. Ma mirë s'po falisht tu. Me një me falë në medalë qitë. Po ka i herë e kam menu pëse s'kam falë, po shumë, në disa gjanë. Si si? Ka i herë e kam menu se kam një turë, në disa gjanë. U dha që duke të pa drejtë hap gojën, falë, shprehu. Shprehu. Zire të tatën, po më burë, që unë më ramë. Kemi përgjithsit ma dhe, po mene, dhe të që nëzirë. U dha kanë 500 alë njëzit së dërinë merën, si që thakën të ka 500 alla të thjesht mund t'japi një mendim të fedin. Boni mirë, zboni mirë. Ka 500 alla njërë zëtë vla. Ka dë njërë që po s'më këllqenë. Po që jemi 16 individ në ndryshëm. Në? Jemi 16 individ në ndryshëm. Duhet me dëru. Si da jetë, si mund t'jetë sonde? Se t'provokojnë në nervët të, kuptoj? Si mund t'jetë nominimi sonde? Si menon ti të jenë, si mas rrallës? Të shi i preferum nga ju, besoj. Kusht del prap i preferum nga ju? Në është, mund zgjede prap një nga grupi jonë për me ba një sfid. Kusht më shpëtu grupi? Pa kusht mund dalim me i preferum njësë? Ose mund të dalim të gjithë në nominim, për ja, për të premten. E këpëton? Edhe dy më pak të preferumit, bëjnë sfid, të kofën kofën. Të dyja më në kjo. Për kësaj hëja, thu të ketë prap preferum? Prap? Mund të ketë. Do të ketë se do tjetë rënditja se kush të dalin dy më pak preferumi. Kush mund me bas fiden? Më i preferumi. Pak më pak preferumi? Më i preferumi. Gloria, mikrofonin. Më pak i preferumi? Ma. Ma i preferumi sot. Po ti ke dal javë në kalume. Mund t'i esho se prap ti. Ose këtë javë mund t'i jetë... edhe qiljetë. Hmm? Mund t'i jetë edhe qiljetë. Ti do t'jesh ka treshe në studio ti. E të preferuar. Mund dalë shkrap ti e preferuar.
Jo, ma. Me qini e? Me Dionisi. Ah, pas të thash, pse rikë këshu? Si jam të fol me vetën. Fash mos. Fal, fal. Fash mos kalove. Lena, Lena, Lena. Ose më pak të shumit, kam dëshime, se shumë. Se. Niko mund dali më pak të preferum. Edhe një tjetër. Edhe kush? Jo, jo, burr. Jo, burr, ja. Ishte ke katër shumë pak? Ja, ja. Kush me nën ti? Në mërë një. Niko? Unë sëmë të përmërë një. Në mërë një. E? Jo. Aha. Kush të se nuk kuptu? Niko. Aha. Edhe... Eha. Eha. E gëhe? Ja, më dole jo. Gënar tre dronës. Kuj? Yes, Rigesis. Rigesis. Tre dronës. Kuj gënar? Sot. Sot? Të gjishtë në gjumë. I erdi i tre tjetë. Ja, ka shumë një kuri. Po, pep. Ishtë një vej tjetër. Jo, ka drejtë se u sulmu shumë dje. U sulmu shumë. Ti e ke mbrojtë, betë? Vetëm të jam bëjtë. Ma s'tam që të dole më e preferum, ja. Më e preferum, ja, nuk të helë. He? Si ishte ke më pak preferum. Po, ju shas në. Më ndole më e preferum, ja. Po, nuk dhele më pak e preferum, ja, misi. Kush? Rikets. Më ndole edhe Jelsa ke më pak preferum. Po, be, edhe Jelsa. Po, Jelsa me Nikon. Po, unë kam dëshime që dhëtë jetë... Nejse janë shumë personajën. Mhm. Më ndole edhe... Po unë kam më shumë dëshime ki Roberto e Niko kokë në kokë. A dhe kujtëm sfidën Roberto. Dale kujtoja, në shpit vetën të hikë bu. Pas taj nominimi, nominimi për javën tjetër, varët si dhe jetë. Ose dhe bazot në bazë preferumit. Sikur unë nodi me sfidën tonë, kush më shpëtu grupin e vetë. Ose do jemi gjithë nominim, kush do dalim me i preferumi nga gjithë. Edhe dy me pak preferumi, bëjnë sfidën edhe për shpi, një anë. Përren. Qa jeti? Ate! Qa jeti, me drejsh? O, zoni, më sa. O, buqë ka pa që bra. Jam të të thanë që të është për herë të punit, mos më të thujmë, ma që të fjallë të bërërë që m'gjilë të atërë. Që m'gjilë atërë të tëmë? Më këtë m'gjilë atërë të tëmë? Dë që të bojëmë? Unë jam padronë një atë. Ti? Dhe jeni